Çfarë do shohim pastaj provat aty? Ës vonuar, drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar, është llogari i çdo institucioni. Ky është tjetër gjë. Por po ti ishe pavarur, atë që the përpara, prandaj po them. Po ti ishe pavarur, do të bëhej. Do të jetë ky. Po patjetër. Domethënë, e drejta jote në demokraci shkon deri aty sa të mos synosh drejtën e tjetrit. Pse kam synuar në asnjë moment? Ose pse mendoj unë që ai duhet të jetë, pse mendoj unë spëdënoj më zotëri, kam të drejtën e fjalës të them që unë mendoj bazuar në provat që kanë dalë sot në publike, ata njerëz duhet të jepin llogari para ligjit. Çfarë provash? Provat, po ta them pra, KLSH, kësë do të gjosh, të kam të që në fillim të emisionit, KLSH ka kapur me shkelje, vendosin e macave në ujësielcin e Korçës, të Beratit, të Fjerit, të Lushjet, të Përmetit, Mosgaboj. Ku kanë që kretari? Dhe janë të gjitha, janë të iniciore, janë gjithur mesaje, komunikime, nga Blackberry, ish bashkëshortes, së Arben Ameta, kontakte me këta kure bashkjak, dhe fix pas këti kontakti, është dhe në këtë tenderi i kapur me shkelje më pas. Qfar prove do më shumë? Prov? Çfarë provë? Shkak pasoj apo shkak pasoj, element po cilin mbi cilin ngrihet dyshim? Po ashtu veprohet. Po ja bëra ashtu se. Apo prova ti do të bëj. Prandaj gjykata deri në fund. Unë po ja verdikti, unë po i dënoj. Unë mendoj, unë analizoj mbi këto. Unë se si dënoj unë. Ata për mua janë pafajshëm. Sot që flasin. Të jap një shembull nga bota, Alka. Ata mbyllin me shembullin e. Kishte dyshime të arsyeshme që kishte, siç ishte në fakt, kishte bërë vrasje të jashtëzakonshme, krime të jashtëzakonshme. U dënon për evazion fiskal se nuk ja detyr nuk ja po flas për prova. Jo, po flas për dyshimin e arsyeshëm. Po flas për prova që na i ka servuar SPAK-u. A do përfundoj edhe rastet tona si dyshimin e arsyeshëm? Jo, si jo, më jo flas për prova. A do përfundoj edhe rasti Ahmetaj si ai Al Capones? Ka mundsi. Do ta shohim. Ç'është shifra janë?